Çdo ditë në pikat e vaksinimit paraqiten qytetarë të grup moshave të ndryshme që marrin vaksinën anti-Covid, por së fundmi është vënë një rritje interesi tek moshat e reja për të vaksinuar e për të qenë më të mbrojtur. Kemi një rritje të interesit dhe të vaksinimit tek grup moshat e reja, pra 18 deri në 30, ku me dozat e para kemi mbi 34%, ndërkohë që me dozat të dyta, pra që kanë plotësuar, dhe kjo është në rritje në ditët që ne flasim, kemi 23%, pra të kësaj kategorie. Irja Preza, specialiste e Institutit të Shëndetit Publik, thotë se është rritur mbulesa vaksinale në vend. Deri tani që flasim, kemi një mbulesë vaksinale me mbi 23% tek dozat e para, ku mbi 35% janë me dozat e dyta, pra kanë marrë të dyja dozat e vaksinave. Deri në momentin që flasim, pra kemi pasur raportime për efektet të padëshiruara të leta, pra një skuqje, një temperaturë, një dhimbje koke, dhimbje muskujsh, pra që janë të ditura dhe që mund të ndodhin dhe janë raportuar. Çfarë është e rëndësishme, është që deri tani nuk kemi pasur raportime për efektet të padëshiruara më të rënda. Teksa kanë nisur vitin shkollor dhe mësuesit e kanë vaksinën me detyrim. Preza sqaron se dhe mësuesit me një dozë do të lejohen të japin mësim. Të gjitha shqiptarët që kanë marrë dozën e parë të vaksinës dhe ndërkohë janë në pritje të vaksinës së dytë, të dozës së dytë, mund të paraqiten në shkollë duke paraqitur pra dozën e parë, por gjithmonë duke përdorur maskën. Deri më tani në vendin tonë janë kryer 1.700.000 vaksinime. Përveç arsimtarve, edhe mësuesit dhe studentët e kanë të detyruar kryerjen e vaksinës.